Këtë datë të zyrtare të zgjedhjeve kemi edhe veriun që me sa duket do të mbetet sërish pikë nxehtë në raport me Serbinë për shkak të hapjes së urës ibrit, mund të themi retorikave të ndryshme politike, raportit me ndërkombëtarët që kanë patur edhe reagimi. Sa e nevojshme është hapja e urës së ibrit dhe pse rikthehet në vëmendje në këto momente? Ura e ibrit ka mbetur edhe simbolike e fundit, për e quaj kushtimisht, e asoj katrahure që ka ndodhur në veriun e Mitrovicës që nga viti 1999. Ne si studiues, duke qenë se merem me studime, dhe më thonë të levizjeve politike, proceseve politike të cilat ka ndodhur sidomos në rajonin e Ballkanit, ka pas një synim që veriu i Mitrovicës të shkputet Kosovës. Edhe pikrisht si synimi tillë, ne për 23-24 vite veriun e Mitrovicës e kemi pasur domthonë të shkputur kuptimin e organizimit të pushtetit në atë pjesë, përveç të kufijve të cilët kanë qenë të siguruar domthonë nga prezenca e forcave të sigurisë së KFOR-it këtë rast dhe NATO-s, ndërsa çështjet administrative të pushtetit atje kanë qenë, po them një herë, në nivelin më të lartë. Atje kanë funksionuar grupet kriminale. Dhe qeveria, dhe më thënë, aktuale, për fatë mirë, veprimet e saj, në kanë sjellë në rrethona krejtësisht të tjera, që tani më atë pjesë tërsisht e kontrollojnë institucionet e shtetit Kosovës, të cilat normalisht në bashkëpunim edhe me institucionet e sigurisë, të cilat janë të përfshira në atë pjesë. Që nga torga dhe proceset të tjera të cilat janë dërmorë në veri, së fundmi mbyllja e disa pikave të postës sërbët të cilat vepranin duke i financuar edhe strukturat kriminale në atë pjesë, nuk e përjashtoj që janë financuar edhe komuniteti sërb pagesat të cilat vinin nga Serbia, dhe kjo e fundit, përpjekjet për të hapur urën, janë rezultate konkrete të shtetit Kosovës, të cilat janë dërmarë funksion të shtrirës së sovranitetit të plot të Kosovës në atë pjesë. Duhet ta kuptojmë që hapja urës është çështje administrative që bie tërsisht në kompetencat e institucioneve të shtetit Kosovës. Nëse qeveria vendosë dhe merë vendim për hapjen e saj, kjo është një vendim që duhet zbatohet nga gjitha autoritetet, qofshin ato administrative lokale, qofshin edhe në aspektin e çështjeve të sigurisë që në këtë rast do të ndërlidhej me KFOR-in. KFOR-i në këtë rast do të kishte mandatin sa për të kontroluar paqen, nëse do të vije në shprehje për shkallëzimin e situatës që eventualisht mund të vinte nga komuniteti sërb, por jo në asë një mënyrë të pengojnë qeverinë e Kosovës për të hapur atë, sepse nuk është në mandatin e KFOR-it, dhe më thonë, të pengoj funksionimin normal të institucioneve kushtetuse Kosovës të veprojnë në tërë teritorin e vetë. Dhe pikrisht, dhe më thonë, veprimi edhe i presidentës, edhe i Zotit Kurti, që në momentin e fundit arritën një dakordësi po quaj politike me faktorin ndërkombëtar, sidomos me amerikanët, që kjo të ndoshta të prolongohet apo të shtyhet për një periudhë më të mëvonshme. Mirë po, ju besoj fuqishëm deklaratave të presidentes, se cila tha që asnjëherë nuk ka marrë ndonjë vrejtje, apo nuk ka marrë ndo një rekomandim, apo sugjerim nga takimet e saj që i ka zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kjo urë nuk duhet të hapet, apo nuk mund të hapet. Ndoshta momenti, mirë është bërë që është shtyrë për një moment tjetër, mirë po si synim, Kosova prapë mbetet se ajo urë edhe do të hapet. Deklaratat, nëse je interesuar ti interpretojmë dhe deklaratat evropiane, thashe edhe njëherë,
Evropianët vendosën që prapë të shëndrojnë karshi Serbisë në raport me Kosovën, duke e favorizuar në përpjekje për kënëse të arritur një marveshe mirë, po Evropianët Kosovën po e konsiderojnë si një plaqë tregu për t'i bërë koncesion në Serbisë që ajo faktikisht t'i krijoj favore Evropianëve në proceset të arshme geopolitike që të ndodhen, edhe për kundër që Serbia vazhdimisht është deklaruar që vështirë se mund të shkutet nga synimet e saj me Rusinë dhe akterët të tjerë si që janë këtë rast kinezët edhe pjesa e Indisë. Zotë Krasniqi, që më lejoni t'ju bëj vetëm një ndërhyrje sa i përket përfshirjes deri diku në agendën e procesit dialogut Kosovë-Serbi çështja e urës, që vjen në këto momente në një kohë që ka pika edhe më të nxehta apo që duhen sqaruar dhe duhet të ketë një marrëveshje mes dy vendeve. Pra, a tregon se Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar është akoma më i njëanshëm, pra duke qenë në favor të Serbisë në lidhje me çështjen e urës së Ibrit? Përpjekjet për ta futur çështjen e urës në bisedimet e arshme, përtej çështjeve apo aspekteve juridike do të ketë pasoria edhe politike. Sepse kjo po përdoret si presion apo për të krijuar presione të mëtejshme, Kosovës gjë që mendoj që edhe do të komplikojnë procesin e dialogut mes këtyre dy shteteve. Çështja e përpjekjeve për ta futur në dialog hapjen e urës mbi Ibër është çështje antikushtetuese, sepse po them edhe njëherë, kushtetuta i jep mandat të plotë qeverisë Kosovës të veprojë në tërë territorin e saj, duke përfshirë edhe veprimet mbi lumin Ibër. Dhe më thonë, evropianët edhe për kundër kësaj bën përpjekje që ta anashkalojnë kushtetutën e Kosovës, të cilët vetë ata e kanë krijuar për mes planit apo pakës e aftësorit, gjë që shpresoj që Kosova nuk do ta lejoj. Unë e shpresoj që nëse do të ketë këto presione, do të ketë reagime nga shoqëria civile në drejtim të disa akterve përfaqësues të Bashkimit Evropian, siç është zoti Llajçak, i cili ai është deklaruar definitivisht që është kundër Kosovës, sepse kemi ndëgjuar edhe deklaratat e tij në gjuhën serbokrate që në farë forme paraqitet si avokat i mbrojtjes së interesave shtetit sërb në këto bisedime. Sidomos deklarata e fundit që thotë se po që se nuk bëhet asociacioni nuk do të ketë marrëveshje. Kjo e për të kuptuar që ai ka qenë një nga pengusit kryesor të një arritjes, se më ai dëmën arritjes se një marrëveshje. Këtë rast, zoti Llajçak duhet të luajë të lojen si një arbitër i paanshëm, po jo të prolongoj apo të paracaktoj konditat të një marrëveshje qenën ai po vepran. Unë po shpresoj që qeveria e Republikës së Kosovës do duhet këti ndërmerte të gjitha hapat që të ngresh qoftë edhe në aspektin politik të ngresh në një akuz qoftë edhe politike ndaj këti zyrtarit të BE-s i cili e ka dëmtuar jo vetëm procesin, por i ka dëmtuar edhe vetë evropianët, sepse me gjitha të kemi pos humbje për të 11 vite, humbje ka pos edhe në njerëz, humbje materiale, humbje në ku, i kanë sfidu qytetarët e shtetit Kosovës me paaftësinë dhe infalitetin e tyre të treguar për këtë kohë.